Për shënditit të lëshiku e së të vështatës, sa po ka njësur programi doktori në familje, unë jam Luljeta Dimushi dhe së bashku me mjekin specialiste në studio do të ndajmë kshilla për probleme shëndetësore që nashqetësojnë shpesh. Sot të të flasim për komplikacionet e gripit të shëqyruara me otite, sinuzite, laringite dhe faringite. Gripi këti sezoni shëqyruar shumë të tila komplikacione, në e tëftuar sot në studio kam doktoresha Njiza Kuqi, mjekë otorinë laringologe pram poliklinikës së specialiteteve nr. 3 në Tiran, si dhe petagoge të Kalbenia University. Doktoresha Njeza, kënajsi që jo kemi sërish në studion tonë? është kënajsi të vijgjithmo në studion të uaj. është shumë i kanë qënë kjo emision, edhe nuk ndahem hem dotë, vishpesh. Falem deri një më, e mirë pritur në gjitha situatë të këne. Edhe unë ju falenderoj shumë. rëshu. Uh, Thamë që gripi si vjetë ishte me gogja komplikacione që lidhëshin mm -hmm. shumë me fushën të uaj si që janë otite, sinuzitet, laringitet. Mm -hmm. Qëfar janë këto situata dhe pëse në shqetsojnë? Uh, viroza e zgjatur e, e kësaj stine, e cila u shëqërua shumë me komplikacione dhe vazhdojnë edhe sot, edhe këto ditë, me gjise po hymë paka shumë në stinën e pranverës dhe normalisht viroza du t'jen më, du më thënë, stina e virozave duhet të ketë mbaruar, uh, ato vazhdojnë akoma dhe komplikacionet uh, orëllë të, të, vir, të, vir, të viruseve vazhdojnë akoma. Në shqetsojnë otitet, pra janë infekcionet e veshit, Mm -hmm. Sinuzitet janë infekcionet e sinuseve dhe faringitet dhe laringitet që janë infekcionet e fytit. Këto janë tre komplikacionet të cilat ne nashqetsojnë për arsye se këto komplikacione në momentin që nuk trajtohen mirë mund të japin ndryshime në distancë dhe komplikacione në distancë të cilat mund të japin edhe problemet të pari këthueshme ose që mund të kenë nevoj edhe për ndërryrjet të mëtejshme. Pranda janë shqetsuese që ato duhet të mjekojnë mirë që në momentin e parë. Kur duhet na shqetësojmë? Normalisht një gjendje virale zgjat 2 deri në 7 ditë, pra një javë, maksimumi mund të shkojë deri në 10 ditë. Ë uh, fillon si infeksioni i traktit të sipërm respirator, domethënë me bllokimin e hundëve, me ato hundët e bllokuara, me sekrecionet nga hundët, uh, me dhimbjen e kokës, me temperaturën. Dhe në momentin kur pas gjendjes virale, pra pas 7 ditëve, fillojnë probleme si shoqërohet me një dhimbje të fortë veshit, e cila me kalimin e kohës mbi vendosen dhe, dhe shenjat të tjera, të një temperaturë e lartë, sekrecione nga veshit, apo me blokimin e hundve, e cila pas një shtat dit, ditë që fillon një dhimbje e fort e kokës me sekrecione e purulente, me sekrecione të verdha dhe jeshile nga hundët që mund të komplikohet në një sinuzit. Apo ato laringitet që të gjithë ne i dim që një moment, një ditë kemi një dhimbje e fyti, ditën tjetër na ikën zëri dhe nuk arim të flasim do të. janë komplikacionet orële të gripit që ne në ashqetsojnë këto ditë. Doktoresha, një nga komplikacionet mm -hmm. e gripit janë dhe otitet, infekcionet në vesh. Mm -hmm. Nga se si shkaktojnë këto infekcionet dhe cilët janë personat më të rezikuar? Uh, otitet ose otitet media akute që janë infekcionet akute të daullës e veshit, në periudën e gripit janë shumë të shpeshta. Kjo për arsye sepse lidhen me blokimin në, në shumicën e rasteve, me blokimin e kanalit që lidhë tubin e pjesën e pasme të hundës me kavitetin e veshit të mesit, ose nazofaringsi me kavitetin e veshit të mesit, dhe si rezultati i blokimit të hundëve sekrecionet, sidomos ndodh të në rastet të pediatrike, pra të këfëmijët. Sidomos të këfëmijët dheri në moshën 2 vjeqë për arsye dhe më lartë, por në shumicin e rasteve i kemi otit e të sepse e para, tubi ustakit nuk është zhvilluar anatomikisht mirë, do deri në moshën 5 vjeç që ai të marri formën e vet karakteristike dhe e dyta sepse fëmijët nuk arrin të shfryjnë mirë sekrecionet por të i të rëqin të pastrojnë hundët por i të në kanalin që lidh tubin me, e hundën me veshin ose në tubin e ustakit. Ato mund të jenë në kuadrin e një infeksionit të traktit të sipërm respirator, pra mund të jenë nga viruset, mund të jenë nga bakteret e ndryshme, stafilokoku, streptokoku por mund të vinë edhe me rrugë hematogene, pra nga një nëpërmjet gjakut, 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 ose mund të vinë edhe nga infekcionet e fytit. Mosha që preket më shumë është mosha pediatrike, por jo se ne nuk i gjejmë ato në tek adultët. Edhe tek adultët, pra tek të rriturit, pas 2 ditës, 3 ditës apo deri në një javë me bllokimin e hundës dhe me sekrecionet, ne mund të kemi shfaqjen e një otiti i cili shfaqet me dhimbje të forta në vesh, me blokim, me ulljet të gjimit dhe njëkohësisht me temperaturë. Nëse ky proces nuk stopoj, pra nëse ne nuk e mjekojmë mirë infeksionin e veshit, ai do të shkojë deri në çarin e daullit të veshit, mm -hmm. daullës së veshit dhe rrjedhës sekrecioneve në kanalin e jashtëm të dëgjimit. Nëse kjo ndodh një herë, neve nuk na shqetëson. Problemi është nëse ky është një problem që kronicizohet, sepse pastaj këta persona janë persona të prirur për të bërë pra ndërhyrjet apo siç i quajmë ndryshe timpanoplastika pra rindërtimin e daullës së veshit, veshit pas infekcioneve kronike vit mbas viti. Uh, rënja e digjimit uh -huh. është një problem tjetër që shqetson mjaftë persona në basi kanë kaluar një infekcion të veshit. Uh -huh. Si diagnostikoni ju dhe si mjekoni këto raste? Uh, Pyjtje shumë interesante kjo, sepse uh, prekim si moshat pediatrike ashtu edhe adultët. Uh, mund të zhvillohen infekcione kronike të cilat vinë si rezultati grumbullimit të sekrecioneve, po sekrecione jo purulente, pra jo sekrecione të infektuara, por sekrecione të bardha në pjesën bas da ullës veshit, si rezultati mos funksionimit mirë të tubit e ustakit, nga blokimi i vazhdueshëm i hundve. Kjo ndodh tek personat alergjik ose tek personat të cilët ju nënshtrohen virozave të herë mas hershme. Ë ne si mjekorel në një otoskopi ose në ekzaminimin që bëjmë kanalit të jashtëm të dëgjimit dhe dallës së veshit ne shikojmë nivelin, domethënë hidronivele prezencën e sekrecioneve pas dallës së veshit. Nëse mm -hmm. ky është një proces i cili zgjat më shumë shkon mbi 10 javë, quhet otit media me efuzion ose grumbullimi i lëngut mbas dallës së veshit. Në rastin se kjo ndodh tek në moshat pediatrike, pra tek fëmijët e vegjël, për një periudhë më të gjatë, prindrit këtë mund ta zbulojnë më me vonë, sepse fëmijët arrin të afrohen afër tyre për të dëgjuar, afrohen afër televizorit sepse nuk arrin të dëgjojnë zhurma dhe prindi e sjell fëmijën më vonë se sa, se sa dhuhet, duhet dhe, sa, dhe se sepse fëmia se, se, nuk është në gjendje të tregojë, të, të tregoj. Moshat pediatrike janë ato që na shqetësojnë më shumë, por njëkohësisht ky është një problem që ne e gjejmë edhe tek të rriturit. Dhe një kosisht, pas kalimit të një infekcionit të traktit të sipërm respirator, mas një gjëndje virale, kemi një blokim direkt të të veshit dhe në otoskopi, pra në egzaminimin e veshit, në nuk shikojmë shenja të një inflamacioni apo të një infekcioni akut, por thjesht prezencën e likidit pas da ule së veshit. Dhe thash nëse kjo problem merë një kohë më të gjatë, pra kalojnë javët, mund kalojnë 10 javë, 12 javë, dhe nëse problemi nuk zgjidhet, pra nëse blokimi në frymarje nga hunda nuk letësohet dhe nuk arin që të rivendoset mirë funksionimi i kanalit që lithë hundën me veshën apo tubit e ustakit, ky uh, procesi të cilit i në nështrohet likidi në pjesën bazda u dhe së veshët, kronicizohet dhe mund të shkojnë deri në një uh, otitet kronike që pasaj kanë uh, nevoj për ndërhyrje. Uh, në momentin kur uh, longu në bas da ullesë veshit nuk arin të drenohet, ne është e nevojshme të vendosim pas taj në bas një peru dhe bre. Tre mujore janë tubat e timpano që i vendosim uhum. për të bërë ajrimi e kavitetit oh. të veshit të mesin. Dhe nëse kjo proces merë një komë të gjatë, këta pacient pas janë të prirur për të bërë otite media kronike ose infekcione kronike që shkojnë me timpanoplastikën dhe rindërtimin e da ullesë veshit. Pra nga një infekcion i thjesht që na filloj nga një gjëndje virale, mund të kalojnë dhe në komplikacionet të tila, ka si që kronike, ka të mdhaja, dhe pacient që në moshtë të rritur janë të prirur për të bërë pra uh, infekcione kronike të veshit dhe për të nështruar dhe në ndërhyrjeve që janë të imanë të stika, në rrëje kirurgikale në vesh. Uh, po sinuzitet, qëfar janë? Nga se shkaktohen dhe kur duhet të shqetsojmi në për një sinuzit në basë gripit? Uh -huh. uh, Gjithmonë, kur kemi infekcion në traktit të si për mrespirator, pra kur kalojmë një gjëndje virale, preket organi kërësor që preket është hunda. Uh -huh me blokimi në frimare dhe me sekrecionet. Termi që përdoret sot është nuk është një rinit, por është një rinit o sinuzit, sepse preket mukoza e hundës dhe e sinuseve paranazale. Sinuset janë hapsirat boshet të cilat ne i gjejmë për eth hundës. Kemi 4 loj sinusesh, ata shërbejnë për të lehtësuar peshen e kafkës o fityrës, por mm. një kosisht shërben edhe për t'i dhënë edhe një, një njërim zërit kur ne flasim. Mm. Dhe shikojmë që në pacientët që i kemi me sinuzit e kronik edhe me polipoza nazale, dhe. kemi një zë tjetër, një të folur, një të folur, folur hundor, që shpesh prindrit vindë dhe thonë fëmia im ka një të folur hundor. Tek fëmijët mund të futen edhe gjëra të tjera, që kemi dhe mishin e huaj në hund tek fëmijët. Kurse tek të rriturit kemi në shumicën e rasteve kemi sinusitet kronike. Dhe gjithmonë, ëh, pas periudhës rreth një javore deri në 10 ditë, pacienti ka sekrecione nga hundët. është normale është që 7 të ketë pra, ket sekrecione nga hundët. Pra, është normale të ketë sekrecione nga hundët. Gjatë një gjëndjeje virale. Nëse kjo gjë pas taj komplikohet dhe sekrecionet nga të bardha mund të të njërose një femine, ose të shtërojë një sekrecione purulente, pra me qelë, mm -hmm. me njërë të verdhe e shile të trashen, të kemi, të, të, keqe, të kemi ato dhimbje në kokës bezdisese, që pacienti nuk e lë të flejë gjatë natës, apo atë ndjesi e rëndesis kër në ulim kokën poshtë për të qoftë për të lidur këpuzet, apo të për të bërë një pa. dhe prim tjetër. Djetë më shumë dhimbja, dhimbja, dhimbja një rëndimje. Djetë më dhimbje shumë e madhe, sepse gjatë natës uh -huh. fillojnë dhe grumbullojnë sekrecionit, duke që nëse hundë të janë të blokuar, ato nuk arin të drenojnë mirë në mgjes, pa. dhe dhimbja është shumë e madhe. Pra, nëse kalojmë një gjëndje virale, dhe kjo edhe mas djetit � Ne kemi një uh, rinosinuzit akut bakterial, i cili ka nevoj për mjekim, mjekim me antibiotik, si për antibiotikoterapi. Si e bëni mjekimi dhe pësë është e rëndësishme për atë që tja në fazat e hershme të një sinuziti? Uh, ne themi gjithmonë që mjekimi mirë i një sinuziti akut bakterial në episodin e parë, uh, ndikon që ne mos krijojmë sekela apo mos kemi rebound apo mos kemi përsëritje një kronicizim, kronicizim të sinusitit. Të Termi sinusit në popullatë është i frikshëm, un kam sinusit dhe vin shumë të shqetësuar. Uh, ne nuk e kemi ndonjë smundje kaq të madhe, megjithatë në momentin që ne mjekojmë mirat të që në episodin e parë, atëherë kjo krijon mundësira shumë të mira që mos të kronicizohet sinuziti. Përveç terapisë me antibiotik, të cilën thash ne fillojmë jo në asnjëherë në kuadrin e gjendjes së tyre me spirale, tableta, antibiotik me tableta apo nga, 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 nga goja, i shoqëruar njëkohësisht me dekongestionantët nazale apo me liruesit e hundës, mund të shoqërohet me antihistaminik, mund të shoqërohet me mukolitik dhe qetësuesit të e dhimbjes. Pra është një terapi e kombinuar. Asnjëherë nuk e mjekojmë vetëm me antibiotik, sepse mund ta mjekojmë me antibiotik, por pa siguruar kalueshmërinë e rrugëve ajrore nuk bëhet drenimi i mirë i sekrecioneve. Prandaj, ndaj, një kimi i mirë i episodit të parë, në ndimon që mos kemi kronësizim. Por nga nga tjetër kemi edhe rinosinusitet tek pacientet alergjik. Këto gjënda janë më të komplikuara, sepse mund të shëqërojnë dhe me polipoza në dhe shkojnë qojnë drejt një kronësizimi më të shpejtë. Këtu mund të kemi nevoj edhe për konsult me mjeku në allergolog nga Joran, edhe për dhe shkon dheri në ndërhyrje për, për të liruar kavitetin nga prezenca i mishit të huaj në ndë, ose polipozës. Dutërisha Njëza, ju në oh. thatë, në folët për mjekimin mm -hmm. medikamentos të sinuzitave, po përdorimi i avujve në shtëpi nga vetë pacienti, a mund të ndimojnë në lirimin e hundve? Uh, një pyri interesantë edhe kjo. Uh, e kemi edhe në monitor, në foto, kemi oh. një paciente e cila uh, ka përdorur avujt për të liruar rrugët e si përmajroj, sidomos blokimin e hundve. Uh, në ndimon shumë përveç mjekimit medikamentos, që kuptohet do të përdoret mjekimi medikamentos vetë vetëm në fazën bakteriale dhe jo asnjëherë në fazën virale. Sepse me erën e antibiotikëve, pacientët po shkojnë në farmaci dhe po blejnë antibiotikë pa fund për të mjekuar infekcionet pa. në fazën virale. është mjeku që duhet të përcaktoj këtë. As njëherë... Kur është momenti që Kur është përndorë? momenti i dur për të filluar terapin me antibiotik. As njëherë në fazën virale, sepse është një fazë në të cilën e mund të marim thjesht mjekim simptomatik për të kaluar ato. Uh, mjekimet të tjera që mund të përdorim janë mjekimet të avëve të cilët ndihmojnë jo vetëm për të liruar rrugët e sipërme ajrore, për të bërë atë dekongjesionimin e mirë që mund të jenë avujt mund të shoqërohen me gjethe me vaj eukalipti apo me gjethe dafine. Mund të përdorin çajra të ndryshëm që mund të jenë edhe mukolitik si çaji i dafinës. Shumë të mirë kemi edhe çajin e malit, të cilët përmbajnë edhe antioksidant shumë të mirë dhe mund të rrisin edhe gjendjen imunitare në këtë periudhë dhe avujt ndihmojnë nikosisht edhe për pjesën e tharjes së fytit dhe për sekrecionet që mund të ndiejmë në pjesën e pasme, të cilat krijojnë uh, momente të, të shqetësuese dhe akcese e kollës, pra nikosisht edhe për uh, lëngëzimin për lagështirën, lagështirën e fytit në pjesën e pasme, që na ndihmon shumë mirë për të kaluar. Pra, uh, mjekim është një mjekim i cili është mjekim shoqërues i terapisë me antibiotik. Uh, Gjithmonë mjekimi një sinusiti në në episodin e parë mund të shkoj deri në 21 ditë dhe pacienti nuk duhet të shqetësohet. Kjo është sh sh mund të shkoj goxha shumë. Varet edhe nga lloji antibiotikut që ne zgjedhim, por maksimalisht mund të shkoj deri në 21 ditë. Ë, uh, nëse kemi një foto me një grafik të sinuseve? Po. Ë, uh, atë për të vendosur diagnozën, ë, uh, pacienti vjen dhe thotë doktoresha, unë duhet patjetër të bëj një grafik. Mjeku rlesh këtu për të ndarë nëse kemi nevojë apo s'kemë nevojë të bëjmë një grafi, sepse në rastin kur në rinoskopi anteriore, pra kur shikojmë pjesën e përparshme të hundës, dhe në kavitetin e hundës ne kemi sekrecionet, atëherë purulente, kjo kur është, ju mund ta vendoset, pra, ne mund ta vendosim diagnozën edhe pa qenë e nevojshme të bëhet një jo grafi. Gjithmon jo gjithmonë është e nevojshme. Pra në raste në kavitetin e hundës apo në hapsirën e hundës, ne shikojmë sekrecionet purulente, atëherë kemi vendosur direkt një diagnozë, shumë të mirë për një sinus pnj në sinusit akut. Në rastin kur ne nuk arim që të diagnostikojmë në përmjet kësaj, por edhe shenjat klinike do njëherë në agënjen dhe jemi pak dyshues, atër mund të indikojmë bërjen e një grafije të sinuseve paranazale, e cila vendosë shumë, shumë mirë diagnozën në rastin e rinosinozitit akut. Pra, mjekimi medikamentos, e para është vendosja e mirë e një diagnoze, është mjekimi medikamentos me antibiotik dhe kos gjatja e mjekimit për caktohet po nga mjeku dhe një kosisht të mjekimet e tjera simptomatike të, të mjekimit. Një kontrol mas përfundimit të mjekimit dhe ndoshta një grafi për sërit se ndoshta pas një muaj pasi ne kemi filluar terapin po faringitet si shfaqen mm -hmm. dhe gjithmonë du të përdorim antibiotik për mjekimin e tyre? Edhe kjo është një pytje shumë interesante, sepse shumë pacient vinë ditët e sot me medhimbje në fytit. Pra mund të filloj me sekrecione nga hunda, një gjëndje virale mund të shëqërojt edhe medhimbje në fytit. Dhimbje në fytit mund të vinë nga rësujet të ndryshme, mund të jetë shëqëruesi infekcionit të traktit të si për respirator, oh. mund të jetë një faringit i ria pra kemi një faringit kronik dhe në momentin kur ne do të kalëm një gjëndje virale, kemi dhimbjen, reaktivizohet. reaktivizohet, sidomos tek të këtë pacientët të cilët janë bartës të streptokokut, beta hemolitik, të grupit A, i cili në shumit se në rasteve, është faktori kryesor që kjo faringit të reaktivizohet, një kosisht, tjetër mund të jenë edhe sinusitet kronike, pra sekrecione në pjesën e pasme të undës që kryojnë edhe këto mundësin për një faringit kronik, Uh, por uh, mund të një dhimbje fyti mund të vijë edhe nga një uh, problemi gjëndrës tiroide, pra mund të jetë një uh, tiroidit autoimun i cili mund të shëqërojt me dhimbje në fyti. Dhe se si shikojmë, uh, për vendosje në një diagnoze, uh, mjafton që të bëjmë një orofaringoskopi, pra të i themi pacientit, ta ulim, ulim në karigen. Dhe me sy arim të shikojmë uh, fyti, po si shduke dhe në foto, si që shikojmë faringu, mm -hmm. ndajt në tre pjesë është hipofaringsi, të cilin ne kemi pjesa Laringut në pjesën e pasme të undës, është orofaringës i cili ne e shofim në foto, është edhe hipofaringës ose laringofaringës pra është pjesa e poshtë me faringut. Si që shikojmë në pjesën e orofaringës ne kemi një hiperemi ose një skuqje e cila, do më të njënë shenjat e inflamacionit, e cila shëqërojt edhe me një dhimbje fyti, me një vështirësi në gëlltitje, dhe pacientja, uh, si që shikojmë në foto, është edhe të rrartë të vitek mjeku, pikërish për, uh, për të bërë një diagnoz më të mirë dhe për të vendosur uh, a do të fillojmë apo jo një terapi me antibiotik ose jo, se këtu gjëndrojnë gjithmonë ajo diagnoza për ndarjen e fazës virale me fazën bakteriale. Gjithmonë edhe kjo për 5 dhe në 7 ditë në momentin që shenjat nuk komplikojnë sepse faringiti mund të komplikojnë edhe me shenjat të tjera me dhimbjen e kokës, me temperaturën me lodhjen, me apatine për gjishme, uh, gjithmon, ne nuk të vendosur ose jo, ne do të bëjmë një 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 test, një një kulturë të fytit, mund të bëjmë një strep test të thjeshtë, sepse ndonjëherë uh, për të vendosur diagnozën mundet që të jetë thjesht një ekzaminim i kavumorit ose i kavitetit të gojës, ndonjëherë ai dhe mund të na nagen, të na gënjej. Por një strep test të thjeshtë për të vendosur duke ditur se në shumicën e rasteve është streptokoku ai që akuzohet për një faringit, mund të vendosim pra direkt diagnozë një kultur të fytit. Të fytit. Nëse e shikojmë se kjo në del pozitive, mund të fillojmë përdorimin antibiotika. Nëse ne e shikojmë se uh, kemi dushimet të tjera, mund të qojmë për analiza më të uh, laboratorike, akoma të më tejshme për të vendosur një uh, diagnozë më të mirë. Pra jo gjithmonë edhe këtu, përdorim antibiotikët. Kërë kuptojmë që kemi një laringit, dhe si mm -hmm. filonaj, dhe si, si dalohet një laringit nga një faringit? Uh, laringu, Mm -hmm. është pra kemi otorino laringolog. Ha. është i treti, po jo më pak i rëndësishmi. Bile mund themi se është më i rëndësishmi, sidomos në urgjencat, sepse blokimi i frimëmarjes pikërisht pikërish, që... në një edem e laringsit, uh -huh. mund të jetë një inflamacion i laringsit në rastin e një shoku anafilaktik, mund të jetë një epiglotit që direkt në blokon rrugët aerore, pra në mënyrë të menjë hershme është aja e urgjensës. Pra që një, një, një sigurimi i gjëndjes vitale të pacientit duke një, duke liruar rrugët ajrore ose duke parë kaluesmërinë e rrugëve ajrore. Laringu është i rëndësishëm sepse është jo vetëm orë, një nga pjesët më të rëndësishme të organeve të frymëmarrjes, e cili fillon uh, me hundën, laringu, uh, faringu, laringun, uh, traken, bronket, por është edhe organi i prodhimit të zërit janë pikërisht në kordat e zërit. Si që shikojmë kemi pacienten, kemi një skem shumë të bukur, ku të regohen uh, pikërisht ato që në shikojmë janë Kordon kordat vokale. vokale. Uh, dhe që shikojmë kordat vokale, janë, kemi kordat vokale normale, të cilat uh, janë të dukshme, janë uh, të si që shikojmë, karakteristike, uh, gjatë të folurit, ato fillojnë edhe lëvizin dhe si rezultat i përplasjes, së kordeve vokale me njëra tjetër, ne fillojnë dhe prodhojmë zërin, për kërështë se në laring janë tinguit e zërit të prodhuara. Uh, si do të ta kuptojmë që kemi një laringit, uh, duke qënë se shë organi prodhimit të zërit, ne kemi një disfoni pra të shregullime të të folurit pra e dhe para që vjetë kemi një ngjirje i themi ne në gjuhë në popullore të zërit Një kemi ngjirje. një njërje zëri dhe deri në humbje të plot të zërit oh. pra në një moment një dit, një pacient mm -hmm. ka një dhimbje të letë fyti mund të ketë akseset e kolles në mund së kolla e thatë që e nga të smonë oh. vazhdimisht fytin dhe ditën tjetër pacientin ngrihet me pamundësi për të folur, bile pamundësi për të komunikuar, edhe për një distancë shumë të shkurëtër, po them, për metra, për 2 metra, për 3 metra, për 3 metra e pamundur për të folur. Ky është një laringit akut të cilin, një aktu janë për së e zërit, të një të tretën e si për të tyre janë goxat të skuqura dhe hiperemike, që të regon një laringit akut kataral, ose një laringit akut pa. i fazës virale, sepse si të gjitha infekcionet e tjera të traktit të si respirator, edhe në rasin e laringitit, ne kemi fazën virale dhe kjo nuk ka nevojë për përdorimin e antibiotikëve, dhe të mjekime, mjekim thjesht simptomatik. Pra, shenja e parë është humbja e zërit dhe nëse uh, tek uh, të rriturit nuk është se na shqetëson sepse përveç humbjes së zërit është një proces i lokalizuar vetëm në kordat e zërit, uh, kemi atë ndjesinë e e asaj dhimbje së fytit, dhe ndjesinë sikur dikush na ka kapur prej fyti. Pa. Dhe kjo është një pamje shumë e bukur uh, që tregon dhimbjen edhe ndjesinë e trupit të huaj në fyt, që është pikërisht laringiti Laringiti akut, pra dhimbja e fytit, është janë akseset e kollës të vazhdueshme dhe njëkohësisht humbja e zërit. Uh, a i që na shqetëson më shumë është laringiti akut tek fëmijët. Mhm. Uh -huh do doja ta përmendja këtu, sepse uh, të gjithë uh, ata prindër që na do gjojnë, duhet jenë shumë të interesuar uh, për laringitin akut e këfëmijët, që në shumicën si e rasteve që e laringit akut subglotik, sepse nuk prek kordat e zërit, po prek hapsirën posht kordave të zërit. Fëmia mund të ketë një virus të traktit e sipër me ato sekrecionet e hundës, me një temperatur të letë, dhe uh, akseset e kollës që i kemi karakteristike, kemi atë që është kolla si, si të lehurat e qenit. Pra janë aktë kolla e that, pacienti ose fëmija i vogël ngrihet në mesin e natës me ato të leurat, me ato në mm -hmm. kollën e vazhdueshme me kollën e that, me pamundësim për të mbushur me për të për të bërë një fëmëmarrje normale me tirazhin respirator dhe patjetër kjo është një urgjencë. Pra në rastin e laringitit akut tek fëmijët, prindrit duhet të shqetësohen sepse kjo është një urgjencë. Prandaj gjithmonë uh, tek fëmijët të cilët e kanë bërë një herë, sepse ka shumë fëmijë që e kalojnë, duhet patjetër që të kemi në shtëpi aparatin e aerosolit, i cili mund të ndihmojë për lagështimin, i mbajnë të, të gjithë një aparat të tillë në shtëpi. Patjetër i cili shërben për uh, uh, lëngështimin e rrugëve të sipërme ajrore, i cili mund të, mund të bëjmë, pra mund të bëjmë aerosol thjesht me tretësi fiziologjike, pa aty mund të hedhim edhe klenilin, pra mund të kemi mm -hmm. kortizon, mund të hedhim pikat e adrenalinës, të cilat do të rekomandojmë rekomendoj pa tjetër mjeku, dhe uh, mund të bëjmë një injekcion me ultrakorte në varësi të peshës së fëmijës ose peshës së bebit, mund të jetë 25 mg ose mund të jetë gjysma në varësi të peshës dhe në rastin kur këto akseset e kollës vazhdojnë, fëmia pastaj ka nevojë të paraqitet në një uh, qendër spitalore në repartin e pediatrisë dhe deri të të shtrihet në, domethënë të të shtrohet në reanimacionin e pediatrisë. Pra, uh, laringitja akut tek të rriturit dhe tek fëmijët ndryshon, Laringitja akut të këtë rriturit është më shumë i lokalizuar në kordat e zërit, kuptohet kjo është një laringit, sa është i cili është shoqëron virozat e stinë, sepse kemi dhe laringitet të tjera. Po përsa i përket mjekimit të laringitit të këtë rriturit, uhum. kur duhet bërë këtë mjekim dhe me si mjekohet? Po vetë të rriturit, qëfar mund të bëjnë në shpi? Uhum. E, për të lesuar situatën Ose të lesuar në rastet kërë ata Janë në pjesën virale Të duan të, një lecim të pa. situatës Qëfar mund të bëjnë ata vetë Ajo që i rekomendojnë pacientve Sidomos kur jemi në fazën virale Dhe kemi një larin gjitha kutë Cilën ata e kuptojnë sepse kanë gjyrien e zëri pa. dhe deri Humbjen e plotë humbjene të zërit, e pa mundësin të folurit. Përveç, mjekimit simptomatik që ne do t'japim, në ndihmojnë shumë kortizoni me dos të vogël, mm -hmm. ose kemi ato sprajt, laringo sprajt, sprajt që janë, sprajt e fytit që janë direkt për pjesën e laringitit. Një kosisht, në shpi ato mund të përdorin edhe mjete, ose mjekime populore, si që na e tregon fotoja shumë bukur, si që kemi përdorimin vazhdimisht pacientve, duke qënë se ne ju kanë një laringit, ju rekomendon pushimin, Vokal, pushimi vokal do të thotë ta përdorim sa më pak zërinë. Pa si në tonet e larta, pra si pacienti kërkon të flasi me zë të lartë, ashtu edhe në rastin e belbëzimeve. Mm -hmm. Pra, sa më të flasi pak, sa më pak, të flasë sa më pak, të bëj një pushim vokal në mënyrë që ne të japim mundësi uh, kordave të, të zërit kordave. Të, të, të të, fillojnë të rigjenerohen. Nga ana tjetër, duke qenë se uh, laringiti shoqërohet edhe me kollë të thatë, pacientëve vazhdimisht ju rekomandojmë të mbajnë me vete uh, shishen e ujit që në rastin e aksesave të kollës për të penguar sadopak ngacmimin e të traktet e sipërm respirator të mbajnë ujin vazhdimisht me vete, njëkohësisht spray-et që un i përmenda, mund të përdorin edhe këtu shumë i mirë aerosolit dhe njëkohësisht avujt me eukalipt, apo me gjethet e dafinës për të lëngështuar sa do traktin e si për respirator, njëkohësisht përdorimi i qajrave, ne kemi qajra sot bimët mjekësore që na vinë vazhdimisht në ndim, të cilët mund të jenë me ginger përdorimi mjaltit, përdorimi limonit, që është njëkohësisht një, një antioksidant shumë i mirë dhe rritës i imunitetit. Pra të gjitha këto mjekime populore të shëqëruara me të terapin që unë përmenda dhe një me pushimin vokal, në ndimojnë sh Um që këto infekcionet e sinomos, laringitet të t'i kalojmë shumë letë. Me gjitha të themë që kjo përsëri është një sëmundje e kufizuar në kortat vokale të e këto rriturit dhe ne nuk në shqetson shumë. Në rrasë se kjo përsta kalon për një periud mbi ato që ne e quajmë periuda provë midis një gjëndje virale dhe një gjëndje bakteriale, pra kalon një javë, kalon 10 dit, atëherë ne kemi Kale të, të nevojsh për me përdorimin e antibiotikët. Për Deri në ato kone, përdorim thjesht një mekim simptomatik dhe një kësisht thjesht të ato që mund të, mund të bëjmë në shpi dhe pushimin vokal, që është shumë i rëndësishëm. Pastaj, tek pacientët të cilët uh, kemi një, një njërje zëri e cila në shkon për te i tre jave, pra një, një njërje zëri për te i tre jave, për te një muaj që ne i quaj një disfoni kronike në kuadrë në një laringiti kronik, kjo nuk është më pastaj një gjë, thjesht një gjëndje virale. Tek ta pacientës do të rekomendoja pacientët që e përdorin zërin për një kohë të gjatë. Si lektorët, lektorët, mësusit, cilët janë mësusit, si e citë në mësusit që janë në ciklin e ullët, ashtu edhe deri lektorët në për universitetet që janë të dëtyrar, ta përdorin zërin për një kohë të gjatë, në momentin që kemi një, një njërje zëri që ne i quajmë kronike dhe në shkonë në bi një muaj, duhet pa të bëhet një vizitë e mjekuatorinë në laringolog, ku pas laringoskopis ne mund të dalim në përfundime të vendosim diagnoza, se mund të kemi prezencën e polipeve, prezencën e noduseve në kordën e zërit, një kosisht të këpacientët që kanë refluxin nga sërezofageal, që është një nga arsyet e faringitit dhe laringitit kronik, edhe ata vazhdimisht njërë në gjash muaj duhet pa tjetër në rrasi kur kemi një gjirjet e zërit, duhet pa tjetër të bëjnë një vizit e mikro të laringolog për të parë, sepse shpesher këto gjëndjet që disfonit e zgjatura që mund të jenë edhe me prezencën e mishit të huaj, siç janë polipot apo noduset në kordet e zërit dhe me trashjen e kordave të zërit, të cilat ne i gjejmë sidomos te laringitet kronike post refluksit, janë situata që duhet pastaj të mbajt ndoën mbajtur vazhdimisht në ndjekje dhe në kontroll. Por laringitet kronike me ngjyrjen e zërit, sidomos tek pacientët duhampirës dhe alkolist bashk që shkojnë për një periudhë mbi një muaj, mbi dy muaj, mund të fshehin pas një patologi malinje. Prendaj, në njërjet e të zërit kronike, gjithmonë, pacienti duhet të bëj vizitën të këmje e kodërinë laringolog për të parë, për të bërë një laringoskopi dhe për të parë një patologi të fshejt të laringut e cila nuk është diagnostikuar akoma dhe sa më shpejt e diagnostikojmë, aqë më mirë është. Por gjithës e si nësot flasim thjesht për laringit e takute në gjëndjet virale. virale. Pacientët të mos shqetsojnë, me të, ata që i dëgjojnë dhe kanë shenjat e një, një njëri e kronike të zërit, pa të bëjnë, të bëjnë vizitën të k Doktorisha Njeza, të falenderoj për pranin të uaj në studion tonë, është gjithmonë kënaj si të bisedosh me jo. Falenderit shumë dhe uroj që këshillat e mija dhe të të gjithë mjekve që vinë në këtë studio, të shkojnë në veshin e pacientit pra aty ku duhet dhe një kosisht ata nëse kanë probleme të paracitën direkt e këmjeku. Shpresajmë shumë. Jemi në fund të minutave të programit tonë, juroj ju shikim të këndë qëmë të programeve në vazhdim. Bashkë miru pafshim.